Por raportet tuaja me ushtrin qëllimtare të Kosovës, cilat ishin? Kishit kontakte me ta? Questi contatti c'erano a livello militare, c'erano, ma io devo essere... Këto kontakte në nivel ushtarak ishin, por unë duhet të jemi sinqert, ne pikpamja ime. Ishte ajo që të punonim në mënyrë që në fund të kishte një zgjidhje politike. Ci fosse una soluzione politica. E alla fine ci fu una soluzione politica. Dhe në fund pati një zgjidhje politike, dhe sipas vizionit tim personaliteti që mund të ndihmonte për një zgjidhje politike ishte Ibrahim Rugova, prandaj ne bëm përpjekje për lirimin e Rugovës, dhe për këtë ndoshta kishte ide të ndryshme mes aleatëve, por Clintoni më mbështeti dhe ne arritëm ta lironim Rugovën dhe ai erdhi në Itali me familjen e tij. Noi ci adoperammo per la liberazione di Rugova. Questo magari c'erano delle idee diverse tra gli alleati, ma Clinton mi appoggiò e noi ottenemmo la liberazione di Rugova e Rugova venne in Italia con la sua famiglia e... Io penso che questo era... Dhe unë mendoj se kjo ishte se ideja ishte që të gjende një zgjidhje dhe edhe pse Rugova ishte një ndër personalitetet më të rëndësishme, le të themi në luftën e popullit kosovar, ishte edhe një njeri i paqes, një njeri që mund të nxiste një proces pajtimi. Era però anche un uomo di pace, un uomo che poteva promuovere un processo di riconciliazione. E tanto è vero che poi Rugova vinse le elezioni. Dhe në të vërtet, më pas Rugova fitoi zgjedhjet, do më thënë nuk ishte një zgjedhje e pabazuar kjo, por që e një zgjedhje që u duke drejt. Por për fat të keq, Rugova vdi shpejt për shkak të sëmundjes, por në atë moment le të themi se bashkëbiseduesi im kryesor kosovar, që Ibrahim Rugova, që u bë edhe mysafir im, me të cilin diskutonim për mënyrën se si duhej përmbyllur kjo ngjarje dhe si ta shpinim drejt një rezultati pozitiv. Discutemmo di come concludere la vicenda e come indirizzare verso un esito politico.